do të bashkohen fakultetet të tjera, si duket situata? Atëre, deri tani po shikojmë që po vinë në mënyra sporadike, por po shtohen nga momenti në moment. Ne nuk ndalemi edhe pse koha sot nuk është me ne, po Zoti është me ne sepse shiu është bereqet, edhe ne do të mbim si shiu, nuk do të ndalemi siç nuk jemi ndalë gjithë këto ditë. Do të vazhdojmë përpara Orteku sa vjen e zjerohet, prandaj bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, merrni një çadër me vete, e jani t'i japim shpresë Shqipërisë sepse ka nevojë që të kthehen dhe gjithë vëllezërit dhe motrat ta në amërgimi që na shohin dhe është coptuar shpirti e zëmra duke ndëjtur jashtë. Prandaj i bëj thirrje edhe një herë gjithë shqiptarëve, jo vetëm studentëve, nuk është më për vetëm për studentët, është për shpresën e kombit. E jani këtu, ti tregojmë kryeministrit më arrogant që ka njohur historia se ne nuk ndalemi, do ndale dhe ai do përkulet para sovranit dhe jo sovrani para tiranit. Si vjen u shkon vetëm për të rinj, për studentët që shtrojnë këto kërkesa, por edhe për qytetarët apo jo? Keni bërë një thirrje për një protestë mbarkombëtar? As diskutohet dhe ne ripërsërisim. Kanë qenë çarqe të caktuara atë cilët kanë kërkuar të fragmentizojnë studentët dhe kazën e studentëve. Studentët janë mbi shqiptarësh dhe ata i presin gjithë shqiptarët, kushdo qofshin. Dhe më lejoni të bëj edhe një herë thirrje për vëllezërit asirit, i kërkojmë ndjes. Ata e kuptuan se kush ishin ata që nuk i pranuan. Shqiptarët e vërtet e kanë hapur zemrën për të huajt, jo më për shqiptarin. Prandaj të vinë këtu, të bashkojmë i kra më kra, kundër të keqes, kokës së meduzës, ne nuk ndalemi, e janë i këtu vlezri tanë, mos të ndali shiu, sepse këtu fillon ndryshimi, kjo është historia e vërtet e shqiptarve, që kur të kalojnë vitet, të thoni kemi qënë këtu, ne e bëm ndryshimin për të ardhmen tonë, jemi tërë kalimtarë, po Shqipëria do të rojë, shqiptarët do të rojnë dhe nuk dorëzohemi. Sot, pak dhe në deklarata ju shoh pak më të revoltuar se në ditët e tjera të protestës. Përse ka ardhur kjo? Ndoshta për shkak të mos marrjes një përgjigje plotësimit të kërkesave? Absolutisht. Kryeministri ka treguar me memet e tia dhe me videoklipet e tia se ka luar çdo cak. Shqiptarët do t'i tregojnë se ne e kemi shumë seriosisht dhe ai do t'a marri përgjigjen ton në mënyrë serioze. O sot o kur, shqiptar, lëjni kafet, qoni na kafja, e janë i këtu, bashkoni me ne, sepse është për gjithë ju, është për gjithë ne, është për gjithë shqiptarët. I falenderojmë dhe vlezrit tanë në Londër që sot në orën 11 do të mlidhen, do të bashkohen për kauzën e studentëve që si që thash, të tërë ndjen student, po nuk është vetëm për studentët. Tu është për shpëtuar Shqipërinë nga hallet, nga mjerimi, nga varfëria, nga emigrimi masiv. Ne i duam mjekët që ndrojnë tu, i bëj thirje dhe mjekve dhe mbi gjitha vllajit ton të mjekësisë që e pushua na puna. E ja këtu, mos u trëm, mos janë i shantajet e këtyre, ne nuk do ne lejojmë më që ta të sjellin diktaturën tu. Poshtë diktatura, rovë shqiptarët, rovë Shqipëria. Dje keni bërë thirrje për një seancë të jashtë zakonshme, ma dje keni lënë edhe një afat dhe në orën 16, i cili ka skaduar ashtu si dhe afati për plotësimin e kërkesave, disa ditë më parë. Qëfar ndodhi? Do të shrohet prapë kjo kërkesë për mbledhjen e kuvendit në seancë të jashtë zakonshme? Atëre, kryeministri po luan me kartat e tij që ai ditë luaj mirë, po dhe ne kemi mënyrën tonë dhe të bërit, prandaj ne thirëm popullin shqiptar këtu, thirëm sovranin, gjithë tyre një me ditëve, sot jemi në ditën e 12, kanë arritur, janë qartësuar, sepse ata u përpoqën në çfarë do lloj mënyre të baltosnin kauzën e pastër të kristal të studentëve, por ata e kuptuan më së miri se kush është në të drejtë dhe kush është në gabim. Ne jemi me Zotin, ne jemi me Shqipërinë, ne jemi njerëzit e pastër të kombit, ne do ta pastrojmë kombin nga njerëzit e korruptuar, nga vëmjet e këtij populli që nuk po e lën të marrë frymë. Protesta do të vazhdoj para kryeministrisë. Ka pasur persona ashtu si ditët e kaluara që kanë kaluar natën këtu në bulevard? Absolutisht. Njerëzit unë i falenderoj, më lejoni në radhë parë, falenderoj të gjithë qytetarët, vëllezrit, motrat të Tiranës, por dhe të Shqipërisë, që kanë ardhur nga tëra krahinat dhe kanë ardhur këtu, na kanë sjell ushqime, pije, pamas. Edhe libra. Edhe libra sigurisht dhe një që na i solli sot është për ty rini.
për ty rini, sepse ata e din që rinia mund cilë ndryshimin, por ne nuk ndalim i vetëm të rinia, shpresën, ne i kërkojmë të rëmbar kombit shqiptar, dhe ata që nuk kanë mundësi të ngrihen, të dalin në për rrugët e Shqipëris, të tregojnë që janë me ne, të tregojnë që jemi të bashkuar.